Përshëndetje. Zona kombinatit pësoj dëmtime të rënda nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 dhe si pasoj rreth 1500 familje mbetën të pastreja. Por familjet e prekur nga tërmeti nuk i kanë ende në dorë çelësat e banesave të reja, pavarësisht premtimeve të shumta nga Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj. As shorti për këto familje nuk është zhvilluar, duke shënuar një tjetër premtim të shkelur për tij. Nga verifikimi në teren, rezulton se ka ende shumë punë deri në përfundimin e këtyre pallateve, një pjesë të cilave sapo ka filluar. Në 22 qershor të vitit të kaluar, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj deklaroi se brenda vitit do të futeshin në banesa familjet e para të prekura nga tërmeti në zonën e kombinatit. Por në fakt nuk rezulton kështu. Tani që kemi hapur totalisht kantierin, siç e shkonin në disa pjesë kemi avancuar dhe do jemi gati për të futur këtë vit familjet e para, siç është ndërtesa pasmen. Madje edhe në 16 dhjetor të vitit të kaluar, Kryebashkiaku i Tiranës bëri një tjetër premtim. Që nga fillimi i vitit tjetër, pra që në muajin janar shkurt, duke hedhur shortin për familjet e para që do futen, seksioni i parë fare është drejt përfundimit. Siç e shihni në teren, këtu askush nuk po punon dhe ende nuk dihet se kur banorët e prekur nga tërmet do të hyjnë në banesat e premtuara. Çdo ditë do t'i kujtojmë Erjon Veliaj, një premtim të shkelur për ti dhe do t'i faktojmë në teren mashtrimet e ti. Në 14 maj, votuesit e Tiranës të ndëshkojnë me vot krye mashtruesin dhe krye hajdutin e Tiranës. Faleminderit.